Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme. Boronicat mund të ndihmojnë në shkrirjen e dhjamit të ngrumbulluar në bel, tregojnë studime të studiuesve nga Universiteti Michiganit. Sipas studimeve të tyre, ushqimi pasur me boronicë ndihmon në zvoglimin e shtresave yndyrore në abdomen, yndyrë e cila është e lidhur edhe me sëmundjet e zemrës dhe diabetin. Rezultati studimit I vesh boronicës edhe një tjetër efekt pozitiv, krahas dobive të tjera si ulja e kolesterolit dhe kontrollimi më I mirë I niveleve të glukozës, edhe nëse ushqimi nuk ka qenë I duri për shëndetin e zemrës. Ulumtuesit thonë se rezultatet kanë treguar se boronicat e pasura me antioksidues mund të ndryshojnë mënyrën se si trupi krijon dhe proxhedon glukozën apo sheqerin në energji, duke ulur rrezikun edhe të sëmundjeve të zemrës dhe diabetit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.